Fatmirësisht, mamaja nuk ka aq shumë punë sa vezirja. Po, vërtet se do t'u grimohesh, e vërtet. Sepse ka thjesht atë parukën e saj... Tipike dhe rob dyshambëri. Edhe rob dyshanin e famshëm që e ka nga paja ato, nuk e heq ndonjëherë. Ashtu ka dhe mami jot, ka një të tillë. Ai është rob dyshan i pajës së mamit tim. Vërtet? Okej, një detaj shumë interesant. Kështu që sa herë xhiroj duhet ta kem me të vërtet shumë kujdes, sepse nëse i ndodh ndonjë gjë, pastaj nuk e di çfarë mund të bëj. Shiko, si e ka pritur të thotë që po mjaft tani se e bëre shumë me zgjatë këtë personazhin tim apo i pëlqen? Jo, me të drejtën i pëlqen edhe ajo do të thënë ka filluar argëtohen. Zakonisht nuk më thot mjaft, po thjesht më thot që a se exageron se unë nuk bëj kështu. Po pra fa. Po do të thoja që personi i cili argëtohet me të vërtet me videot e mia është babi.